In today's lesson, we'll practice a real-life situation. Planning and going on vacation in Albanian. You'll hear a natural conversation in Albanian with English narration and explanations. Let's get started. First, let's see how to talk with a friend about vacation plans. A ke plane për pushime këtë verë? Po mendoj të shkoj në Bregdet. Sa bukur. Në cilin qytet? Ndoshta në Sarand ose në Dhërmi. A ke plane për pushime këtë verë? Do you have plans for vacation this summer? Po mendoj të shkoj në Bregdet. Yes, I'm thinking of going to the seaside. Sa bukur. How nice. Në cilin qytet? To which city? Ndoshta në Sarand ose në Dhërmi. Maybe to Saranda or Dhërmi. Now let's talk about the destination and how to get there. Si do të shkosh? Me makinë apo me autobus? Besoj me makinë. Është më e rehatshme. E vërtet, unë dua të vizitoj edhe Shkodrën këtë vit. Shumë ide e mirë. Atje ka kulturë dhe histori. Si do të shkosh? Me makinë apo me autobus? How will you go? By car or by bus? Besoj me makinë. Është më e rehatshme. I think by car. It's more comfortable. E vërtet, true. Unë dua të vizitoj edhe Shkodrën këtë vit. I also want to visit Shkodra this year. Shumë ide e mirë. Great idea. Atje ka kulturë dhe histori. There's culture and history there. Next, friends discuss hotel and things to do on vacation. A ke rezervuar hotelin? Ende jo, por do ta rezervoj këtë javë. Atje ka shumë hotele Buzdetit. Po, edhe dua të shkoj edhe me vark në Ksamil. Super! Unë dua të provoj ushqimet tradicionale. A ke rezervuar hotelin? Have you booked the hotel? Ende jo, por do ta rezervoj këtë javë. Not yet, but I'll do it this week. Atje ka shumë hotele Buzdetit. There are many hotels by the sea there. Po, dhe dua të shkoj edhe me vark në Ksamil. Yes, and I also want to go by boat in Ksamil. Super, or very well. Unë dua të provoj ushqimet tradicionale. I want to try the traditional food. Of course, when preparing for vacation, we need to talk about packing. Çfarë do të marrësh me vete? Patjetër rroba plazhi, syze dhe krem dielli. Edhe unë do të marr edhe një libër për të relaksuar në plazh. Çfarë do të marrësh me vete? What will you take with you? Patjetër rroba plazhi, syze dhe krem dielli. Of course, swimwear, sunglasses and sunscreen. Edhe unë, me too. Do të marr edhe një libër për të relaksuar në plazh. I'll also take a book to relax on the beach. Finally, let's see how to talk when actually on vacation. Ky vend është fantastik. Shiko sa I pastër është deti. Po, është I mrekullueshëm. Kam bërë shumë foto. A do të dalim sonte në një restorant Buzdetit? Po, me kënaqësi. Pushimet janë për të kënaqur. Ky vend është fantastik. This place is fantastic. Shiko sa I pastër është deti. Look how clean the sea is. Po, është I mrekullueshëm. Yes, it's wonderful. Kam bërë shumë foto. I've taken a lot of photos. A do të dalim sonte në një restorant Buzdetit? Shall we go tonight to a seaside restaurant? Po, me kënaqësi. Yes, with pleasure. Pushimet janë për të kënaqur. Vacations are for enjoying ourselves. And here you have a mini vacation phrasebook for you to look at. I'll keep each slide in front of you for some seconds in order to take photos, screenshots, or notes, however you need it. And that's how you talk about vacations in Albanian. Today you learned how to discuss travel plans, transport, hotels, packing, and enjoying your trip. Practice these phrases and you'll be ready to speak Albanian on your next vacation. If you're serious about becoming fluent in Albanian,
send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. If you liked this video, please hit the like button and subscribe for more daily videos to come, and I will see you in the next video.